Luciano Nocera i akuzuar i përvrasjes dhe trafik droge ka zbuluar lidhjet e tij me politikën shqiptare. I penduar i drejtësisë italiane ka përmendur gjatë rrëfimit të tij për fshirjen e një politikani shqiptar në rrjetin e trafikut kriminal i njohur si Ndrangheta në Itali. E gjithë kjo, sipas Noceras, ka ndodhur para ndërrimit të qeverisë dhe djegës së plantacioneve të kanabisit. I penduar i Ndrangetës ka dëshmuar se i ka dërguar politikanit shqiptar një makinë tip BMW për të kaluar kanabisin nga Shqipëria në Itali. Ai ka folur gjithashtu edhe për lidhjen e tij me Ndrangetën, rritjet e shenjtërimit dhe lidhjet në rajon.